mund as nuk do në fakt të imponohet Ramës. Opozita do vetëm thjesht kur them opozita Berisha se pjesa tjetër është domethënë rrotullohet rreth interesave të Berishës tani më. Gjithë grupi çaj janë aleate kështu se ky është problemi. Ne nuk e matëm kur forcën e votës që ka gjithsekush realisht në teren. Pra nuk e dim këtë gjë. E kemi gjithmonë me perceptim ose deri në një farmase duke lexuar faktet. Shkojmë diku ke kufit, po jo se e kemi të qartë se kush është vota e grupit që kryeson. Aida, Denisi, zoti Neza e tjerë tjerë. Pra gjithë ne nuk e dim saksisht se kush është torba jote me vota. Sa lejon sistemi ato të matësh? Është sistemi. Ne kemi zgjedhur sistemin, si ky sistem nuk të lejon të matësh askënd. Dhe këtë po them pra, që opozita, nëse do ishte interesuar për të matur vota, për të treguar forcën e saj, duhet kërkonte në fakt ndryshimin e sistemit. Dhe ndryshimi i sistemit fillon me listat e hapura. Pra, ne të dy duhet bim dakord që sado vota të marrësh ti dhe sado vota të marrun, të pranojmë njëri tjetrin siç je. Se ka njerëz sot në PD që janë më të interesuar për këtë marrëveshje që ka bërë Berisha sesa Rama. Pra ose sa majoranca, sepse ata janë pushtet e kanë të rregulluar hierarkinë atyre, kush do jetë ministër, kush do jetë deputet e tjerë e tjerë, kanë rënë dakord që çfarë do bëjë Rama ata do pranojnë dhe pikë mbaroi. Ktu është historia që ndryshon. Dhe mirë do ishte që opozita për forcën e saj të kërkonte dhe të insistonte te listat e hapura. Një opozit ku votohej me listat e hapura, ku do zgjidheshin më të mirët, le të themi më të mirët në kuptimin se nuk e di më ajo më të mirë, por më të fortët nga pikpamja elektorale, do forconte shumë cilësinë opozitar, do forconte periudhoi edhe përfaqësimin në parlament, po edhe luftën parlamentare, luftën politike. Një këndvështrim është patur... Dakor, dakor, un po jap idenë. Ka subjektivizëm, edhe kjo që thua ti ka subjektivizëm. Po, nuk është se mund të nuk është se është gabuar ose nuk është nuk se nuk qëndron. Un mendoj që brenda saj ka një subjektivizëm të madh. Ja ta mbaroj dhe ju akademi një herë juve. Pra, un po thoja që opozita duhet të ishte e interesuar nëse ka qëllime për të marrë pushtet. Nëse ka qëllime për të qenë thjesht prezente në jetën politike të vendit, duke qenë në opozit dhe duke bërë sikur, është në rregull me këtë format që ka edhe me marrëveshje gjithashtu. Nëse ka qëllim që të vinë në pushtet, duhet zgjidhte komplet një trajektore tjetër negociatash dhe detyrimi në raport me majorancën. Pastaj se ku arrinte është histori tjetër, se sa mundej është histori tjetër. Por nëse do arrinte, do rriste cilësinë e saj në parlament, do rriste individët që do ishin përfaqësues, do bënë një luftë më të fortë në parlament se sa njerëz që futen në parlament dhe rinë aty, flasin 2-3 veta, edhe bin dakord, marrin ato honoraret, janë nëpër komisione, dalin jashtë, marrin dietat e tjera, edhe mbyllen.